shkruan Sokol Pepushaj. Edi Rama ka zbutur gjithë egërsirat e pyllit, deri edhe agentin e FBI-s Charles McConigal, që plasi vajt si fëmijë para gjykatës në New York, ndaj çdo ambasador, edhe ky riu që po vonohet rrugës, ende nuk dihet do vi si ujk apo si qëngj. Babloku i ngjan një pirati që ndan plaçkën edhe me pandat rivale, kurse humori i kësaj qeverie i ngjason akullore se akulloria i ngjan vangjushdakos. Shkrien sa po drejtësia filloni lëpin, qoftë edhe me gjuhën e absurdit. Edhe pse kundër arsyes, lëpia tjetrën e mos e kafsho, ngjarjet ngatrohen rrugës për në burg, e gati gjithmonë dosja e fundit dele para. Mbrëm vonë këmba ju ngatërrua në kurth ujku të Shkodrës, Ilir Beqes ju këputën fuqi dhe as Ungërin, as nxjerr zë. Po si ndodhi kjo ata? Se ujku po ecte hap më hap kra bablokut, a nuk tham se misteret janë pa fund? Sa i ka zhburëruar agent të FBI se tigrat i ka bërdele, grackat e zbukuruara kapin edhe dhelprën, që tek e fundit, vetëm për pula rrezikon, dhe Altin Tumanin për kësi punësh e lidhi ambasadorja Yuri Kim në derë të stanit të spakut. Ilir Beqa, Gjergj Luca, Olta Gjaçka, Fatmir Mediu, kanë të merruar gjithë fshatin, nuk u kanë lënë as kujt, as domate e kastraveca në Çaranik. Dikush po më tregonte se nipat që i erdhën për pushime nga Italia, sa po apën frigoriferin për titën, paska ardha ajduti, edhe të miturit kërkojnë ajdutin? Po spakasit ku janë? A i dëgjojnë zërat e pafajshëm të viktimave, si i kanë Çaranikët dhe frigoriferët e vet, bosha po plot? Paguen prokurorët e spakut për të fshehur duar dhe gjuhët, më shumë se modelet e pasarelave që nxjerrin edhe bythët para publikut, se paraja nuk fitohet lehtë. Me lehtësi e sportivitet, nëpër betejat me ushtar të huaj të mëkatit, kryeministri ynë që e ka prishur edhe busullën dosja me Gonigal, vazhdo rrisi bufa fërkurthës ku ka rënë ish ministri i tij, pasi nuk ndalon shiun mbi kostumin e vet, pasi nuk ndërron dot as të brendshme të Olta Gjaçkës e Ogerta Manastiriut, që qelbin si në anijet me peshk të Gjergj Lucës, e vëdorën në altar të zemrës së kryeministres së Italisë Giorgia Meloni, respekt të ritualit balkanik, se ne kemi zakonet tona, e s'ka çna bën Amerika. Në përdamarët e dobësisë kalojnë këta. Rrugëve të manipulimit psikologjik ecin të gjithë hajdutët tan, mbushin plëncin dhe lëpin njëri tjetrin si lopët, ende janë në ëndrrën. Amerikën e zbut babloku, spaku lëpin akullore, Luci e Beqja lëpin e diramën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.